Frika e shtrirjes së konfliktit në lindjen e Mesme u ripërtëri mëngjesin e sotëm me lëvizjen e fundit të Izraelit, I cili goditi me raketa disa objektiva ushtarake jashtë kryeqytetit të Sirisë Damask. Ministria Siriane e Mbrojtjes deklaroi se forcat vendase kanë arritur të rrëzonin disa prej raketave të shtetit hebre. Presidenti sirian Bashar Al Assad pati mbështetjen e fortë të Iranit gjatë konfliktit të brendshëm gati 12 vjeçar të Sirisë. Dhe pikërisht për shkak të përkrahjes së rivalit të tij të madh ndaj Damaskut dhe grupit libanez Hezbollah, Izraeli ka kryer sulme të rregullta ajrore me qëllimin të frenojë fuqinë ushtarake të Teheranit jashtë kufive iranian. Por këto sulme duket se I kanë shtuar ndjeshëm tensionet që pasuan masakrën e Hamasit në Izrael në 7 tetor. Disa oficerë të Gardës Revolucionare iraniane janë vrarë nga sulmet që dyshohet se Izraeli ka kryer në Siri që nga dhjetori. Sa kaq për herë të parë, ministrat e jashtëm të bllokut Europian ranë dakord në një takim në Bruksel të vendosin sanksione kundër kolonëve radikal izraelitë në Bregun Perëndimor. Planet e tyre pritet të zyrtarizohen në ditët në vijim, ndërsa Hungaria njoftoi se nuk do ta bllokojë më këtë proces. Masat përfshin ndalimin e hyrjes në vendet e BE-s dhe ngrirjen e aseteve për individ të caktuar. Sulmet në këtë zonë dhe ndërtimi I vendbanimeve shihen si një nga pengesat kryesore ndaj përpjekjeve për të gjetur një zgjidhje afatgjatë të paqes në konfliktin e lindjes së Mesme.